e fundit, një procesi gjatë, si që keni dëshmuar edhe ju, ne tashmë kemi analizuar dhe miratuar 15 kandidat, të cilët në çdo qast mund të emërohen nga Këshilli në prokurorinë e posaçme, natyrisht ju e mbani mend që është edhe një kusht i fundit, që është kalimi i procesit vettingut nga këta 15 kandidat për prokuror në SPAK, vetëm 5 syresh e kanë kaluar tashmë këtë proces. Tre të tjerë janë në fazën e fundit dhe ne presim që të marrim verdiktin edhe për këta, ose më saktë presim të kalojë koha për ankimin e vendimit pozitiv për këta 3 kandidat, ndërsa 7 kandidatët e tjerë janë në fazat e ndryshme të procesit. 2 prej tyre janë të ankimuar në kolegjin e apelimit dhe do ta marrim vesh shpejt nëse ata do të kalojnë procesin e vettingut apo jo. Dhe pastaj ata që mbeten janë një fazë pak më të hershme të procesit të vettingut në shkallën e parë. Gent Ibrahimi, do të pritet derisa të përfundojë gjithë procesi për vettingun për 15 kandidatët apo do të veproj KLP-ja më edhe më herët për të mbyllur spakun me pak më pak anëtar sa ç'është parashikuar? Më pak se 10. Po, Këshilli e ka diskutuar këtë opsion, pra opsionin kur SPAK të ngrihet me një numër të arsyeshëm prokurorësh, qoftë edhe më pak se sa 10, por natyrisht kjo është vetëm një diskutim. Këshilli duhet marrë një vendim formal në lidhje me këtë çështje. Natyrisht që kur të kemi një numër prokurorësh më shumë se 5, 5 i kemi tani. Dhe fakti që Këshilli nuk është mbledhur dhe të miratojë krijimin e prokurorisë posaçme tregon që Këshilli mendon që 5 është një numër i pamjaftueshëm prokurorësh. Sepse do kemi 7, 8, 10, 12, dhe kështu do të mbledhet për të diskutuar nëse është numri i përshtatshëm për ta nisur SPAK apo jo. Për sa i përket vendit vakant që është tashmë në KLP pas shkarkimit të Gent Osmanit, ka një dykandi në këtë ditë të reja. Normalisht kushtet flasin për Esmeralda Camin, e cila kërkon të dërhiqet nga prokuroria e Dibrës. Këta dy kandidat edhe Vladimir Mara, si do të vijoj procedura në vijim? Do të ketë në një detaj më ndryshë nga rada e kaluar e me zëvëndësimin? Në lidhje me këtë çështje, ne jemi pozita pasive, jemi pozita pritje. Në Këshilli nuk ka asnjë rol në lidhje me këtë proces. Ky është një proces i cili konsumohet brenda trupës prokurorëve, ata zgjedhin atë që ata gjykojnë më të mirë dhe ne e mirëpresim këtu në Këshill. Pra nuk kam shumë për të thënë lidhje me këtë proces. Do të bëjmë po me prokurorin e përgjithshëm, ka përfunduar vettingu të paktën për kandidatin që është avokat. Vettingu sa i takon korespondencës me institucionet tek cilat ne kërkojmë dhe marrim informacion për kandidatët ka përfunduar. Këshilli do të duhet ta administroj këtë informacion dhe ta marrë dalin me një vendim zyrtar që po kandidati që vjen nga avokatia e ka kaluar ose jo, nuk e ka kaluar. Mënyra se si ne mendojmë të vijojmë lidhje me këtë proces është që të marrim një vendim për të katër kandidatët. Një vendim i cili do të konsistojë në shpalljen e listës zyrtare të kandidatëve. Nëse një kandidat nuk është në atë listë zyrtare, do të thotë që nuk e ka kaluar procesin e vettingut nga ana e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Nëse të katër kandidatët do të jenë në atë listë, atëherë do të thotë që të katër kandidatët e kanë kaluar procesin e vettingut të kryer nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Për këtë çështje Këshilli do të marrë një vendim. Unë besoj që në javën e fundit të shtatorit Këshilli do të marrë një vendim për miratimin e listës zyrtare të kandidatëve për prokuror përgjithshëm. Ku shpresojmë që të jenë që të katër kandidatët, por mund të jenë edhe 3, mund të jenë edhe 2. Por sidoqoftë shpresa është që ne do të katër kandidatët të jemi në gjendje ti skanojmë dhe ti quajmë përshtatshëm për pozicionin e prokurorit përgjithshëm. Zë Ibrahimi, lejon të bëj pyetje. Për sa i përket momentit SPAK, kushtetuta pak më thotë jo më pak se 10. Ju keni miratuar një numër 15. Ju thoni të shikojmë një numër të arsyeshëm 7-8, të jemi shkelje të kushtetutës, dhe pyetja e dytë është, antari ka qënë, pasi prej kohësh, ka qënë një komision për mbrojtjen prokurorëve dhe gjyqtarëve, ju jeni keni një përfaqësues aty, për sot në dijenin tuaj, sa prokurorë në Shqipëri janë me trupërorë apo me bodyguard për shkak kërcënimeve për ushtrim të detyrës? Sa i takon pyetjes dytë, po fillon nga kjo e dyta, ne përfshihemi sot në këtë rol, pra në rolin e garantimit të mbrojtjes për prokurorët në rast kur ata kanë nevojë, kështu që edhe të dhënat nuk i disponojnë. Në këtë rast Këshilli do të bëhet aktor në këtë lojë, themi, dhe do të ketë çdo dënë dhe ndoshta në një kohë të dytë mund të jemi gjendje të jap përgjigje për këtë çështje. Pyetjen e parë, më falni edhe një herë. Kushtetuta thotë jo më pak se 10 antar të SPAK. Ju keni miratuar një numër 15, numër fillestar pasi mund të rritej apo mund të ulej thatë ju në tekstat morë të vendimin, por sot shprejeni që do të shikojmë një numër të arsyeshëm 7-8,
ndoshta edhe më pak se 10. Është kjo shkelje e kushtetutës? Fakti që unë nuk mund të paragjykoj vendimin që marri Këshilli në lidhje me këtë çështje, kur Këshilli marri një vendim për fillimin e prokurorisë posaçme me një numër X prokurorësh, që mund të jenë 10, mund të jenë 8, mund të jenë 12, me atë rast Këshilli do të shprehë edhe qëndrimin e tij në lidhje me interpretimin e kësaj klauzole të kushtetutës, e cila parashikon që prokuroria posaçme nuk mund të ketë më pak se 10 prokurorë. Faleminderit. Faleminderit.